Islami vullosi atë që ishte deviju, se deri sa po zhvriste Islami, devijancat e besimit nga Isai a.s. para 600 vjetësh ku erdhi Muhamedi a.s. kishte fillu feja të deformohej. Çfarë ishte feja? Kush rrimë në imal atje, kujt i kalon në imac e zezë përvara, kujt i bjen në i kokën fruti nga pema kur po kalon, ky është besimtar i madh i Zotit. Gjërat çuditshme që s'kishin fakt bëjshin me besimin e vërtet që e kërkon shëndusi madh suprem. Do në ditë kuptosh fejnë e vërtet, shikoj atë në esencialitetin e vetë. Do të shikosh për shëmull gjërat dogma që meren, qofse kalon macja zez, do të eci keqëm, qofse është e bardha, u begatu jeta jote, qofse kur jetu ka këlluar një peme, ra frutin atë ko, frut do të bojt jeta. Qofse shikon këto, ti do të shikosh i gjotë jetër ta kuptosh a janë këto të vërteta. Tim qofë se këto do t'i lidhësh me Zotin, ngreje kokën dhe shikon universin. A mundet ai që krijoi këtë univers spektakolar, merret me macën e zezë apo të bardhë? Nuk shkojnë. Ai që krijoi spektaklin e madh universal, kështu duhet të jetë dhe feja e tij.